Mirëdi të të gjithve, por ju që jeni në Shqipëri dhe ndoshta nuk e shikoni këtë salën, dua t'ju them, Zoti Berisha, që këtu janë 700 veta. Një falënderim shumë të veçantë për organizimin e këtij eventi nga Zoti Zekri Picari dhe të tjerët që janë këtu. Dhe kam një falënderim shumë të veçantë për individ të këtij komuniteti që sot kanë ardhur nga Texas. Nga Florida, nga Pennsylvania dhe nga California. Të mbajmë. Dua t'ju them, jam e sigur që e dini që kam qenë disa herë nga Tiranë këto 2-3 muajt e fundit dhe jam ulur me Zotin Berisha dhe di t'ju them që realiteti është që Partia Demokratike do konvertohet në një parti demokratike konservatore. E kam parë vetë kushtetutën e re të Partisë Demokratike, e di që nuk do të flas për këtë, po më besoni, është tamam si Partia Republikane Amerikane. Gjatë, sepse është e vetë një koltore që po bëjmë në Amerikë, kështu që nuk dua të zgjatëm shumë, po dua që ju them se ne si komunitet shqiptar-amerikan kemi një detyrë që duhet të zbatojmë të tërë si që keni ardhur sot këtu, se cili nga ju në distrikte tuaja, në zona tuaja elektorale, duhet të jeni shumë afër kongresmenve, qofshin republikan apo demokrat, sepse në raste të tilla, si që po kalon Shqipëria momentalisht, ne na duhet ndihma e tyre, dhe kjo ndim nuk duhet vetëm për Shqipërinë, por duhet edhe për Kosovën. Dhe se cili nga ju se cili nga ju mund të bëjë një ndryshim dhe mereni shumë seriozisht këtë që ju them. Deri tani kemi qenë disa individ që kemi bërë luftën vetëm, po imagjinoni si kur të jemi të gjithë bashkë kur vjen puna për kongresin në Washington. Dua gjithashtu të falenderoj njerëzit nga Vatra, ju e dini që unë kam pasur një debat kote fundit për disa individ të Vatra. Po Vatra është një nga organizatat që duhet në rinë neve gjithë tonë afër dhe më vonë dua që Zotja Gjim Mrejgjaj ka një dyfjallë për të tënë. Dhe janë individ të Gjim Mrejgjaj që unë dua të shohë kryetarë të Vatrës, sepse ne na duhet Vatra në gjdo hapë që bëjmë këtu në Amerikë.